Përshëndetje, përshëndetje. Ja ku jemi sërish bashk, pra, në vlogun tim të sotëm. Në mëngjes faktikisht sot piva kafe turke, kam filluar kam ja 2 ditë po pi kafe turke, duke qenë që është më e lehtë se sa nesi, Nescafe, dhe do të fillojmë tani nga mas disa ditësh sepse të bëj shumë ngrohtë, mund ta ndroj, mund ta bëj edhe me kafe frappe, por me që është shumë e lehtë, kafe turke thash këtë herë do ta bëj turke. Mbrëm në fakt ishte vonë dhe mu tek na u tek të gjithë për krepa, bëra krepa dhe në mëngjes i kisha gati. Kështu që do të shkojmë do të bëjmë punët e shtëpisë, do të merremi me pastërtin. Do të shikojmë si do të na ecë dita e sotme. We'll be right back.
Ja, jemi tek Bershka. Qikëm do një gjë të bukur. Po, çfarë seti që pash. Shumë I bukur. Gjëroz. Dhe ky është 25.99 pantallonat. Dhe 22.99 jeleku. 23. Pra na bie shumë shtrejtë. Vje ki tek 28 euro seti më pëlqyen këto pantalona portokalli tu ka shumë zhurmë shumë të bukura edhe të leta dhe janë 20 euro kafen e dytë do të pi jashtë pra mora një frape me qumësht Mora këto lullet, këtu 3 euro kjo tufa, me që dua të freskëta, dhe do t'i vendos tek vazoja në shtëpi, tek saloni. Atëherë, shopping që bëra sot, pra ishte, kjo në fakt nuk e mora të Bershka, po tek një dyqan tjetër, që është me të brëndshme, është ky seti leopard për gjumë, pra ka këtë këmishën e zezë, aklas, poshtë, dhe pjesën, si rob dishani, holla nga si për bramë. Shumë pëlqeu shumë, shumë e bukur. Kjo në fakt ishte seti 10 euro, gjitha me ullje. Dhe, kombinova pantalonat portokalli, që ju thash, që I mora, plus me këtë bluze në klas, këtë jeshilen, pra. Një kombinim fantastik, duke qenë që jeshilja dhe portokallia janë shumë në mod këtë vit, pra. Këto janë gjërat që mora sot, shopping, dhe I ka marrë dhe me ullje, Këtë e mora vetëm 10 euro, këtë bluze. Kjo ishte nga 18, e mora 10. Në fakt nuk po I vesh sot, por thash do t'i vesh në vitet e tjera, pra, t'i shikoni. Përges me karkaleca, një recete thjeshtë dhe shpejtë, do të gatuajmë bashkë. Atëherë, për të gatuar, fërgesën e duhet karkalecat, pra domatet të gryra, 3 ose 4 kopra, erza, këtu ka majdanos edhe nenecgjik, nëse doni edhe koper, por koper ish pak I forë, një këtë gotën e verës, verë të bardhë, gjithashtu qep, këtu ka vendosur një qep e gjysë, Udhër, një thelpi dhe një kalli speci të kuq, gjithashtu kemi kri, piper, vajliri, edhe djath të bardhë. Thank you.
Kjo shoqërohet me bukë të thekur. Bukë e bërë vetë, shpije. Që dhe do t'ju atregoj herë tjetër bukën. Fantastike. Doja në fakt të përshëndesja një nga subscriberet e mia që më kërkoi në fakt që ti përmend emrin. E përshëndes shumë, është gjithmonë e gatshme dhe shumë aktive në videot e mia dhe më bën shumë komente. Falenderoj shumë zemër, shumë faleminderit. Është Amra, me sa më tha emrin. Kështu që të përshëndes, sigurisht që të përmend emrin sepse nuk është që është ndonjë gjë e vështirë. Kështu që shumë faleminderit që i shikon videot e mia dhe je gjithmonë prezente në komente shumë pozitive. Faleminderit. Kjo ishte dhe video për ditën e sotme. Shumë faleminderit që shikuat videon time, do të shihemi në video të tjera. Kemi shumë surprizë. Kështu që mos harroni subscribe, like, comment, share, siç e dini vetë keni mësuar. Do të shihemi në video të tjera. Bye.